tentar surfar. Sou do outro vilão, do crioulo e prado. De Valézre, da Rocha, Genousina da Candoina, Sebasco, me, música na Zódia. A terra vas doima, me, puna. Vilão, visatimi ne a Rocha e topar. A rosa do ti venta vesciu si uve per mi. Mas não te pare. Gjithmonë ja u ka mësuar që ju t'i realizoni me anën e formave të luleve dhe të gjethëve. Vazhdoj me rrushin tjetër.
Fillojmë të vizatojmë edhe zogjt. Pra gjithmonë me anën e gjethkave. Një berën dhe dy zogjt të bëjmë dhe një zogjt tjetër. Tani do përgatisim bojrat për të ngjyrosur edhe zogjt edhe arushin. A mundet edhe neve të bëjmë një gjelbërim ku qëndrojnë dhe kërcejnë lozin arushat? Atëherë bëjmë gjethe dhe lule. Pra, me anë e gjetheve që ne kemi mësuar të çrekullta, bëjmë gjelbërimin. Prigatisim ngjyra, do punojmë me boj tusha, të cilat ju i keni qepë dhe i përdorni më lirshëm.